Vendet antare të bashkimit Europian kanë reputacionin se janë shtetet të pastura të qëndrueshme dhe demokratika. Si do qoftë, ky mazh i pastër minohet nga çështje që variojnë nga pabarazia rajonale dhe problemet me sundimin e ligjit, e deri tek problemet me korrupsionin. Pothuajse 2/3 e qytetarëve të Europës besojnë se korrupsioni është problem në vendin e tyre, ndërsa COVID-19 e ka përkejsuar edhe më tej situatën, sipas raportit të Transparency International. 62% nga 40.000 Europian të anketuar në sondazhin barometri korrupsionit global besojnë se korrupsioni në qeveri është problemi më i madh në vendin e tyre, ku 1/3 e qytetarëve të Unionit konfirmuan se situata është përkejsuar në 12 muaj të fundit. Sektori shëndetësisë shihet si djep i korrupsionit, ndërsa organizata e ka shënuar si çështje me rëndësi të veçantë për shkak të krizës shëndetësore globale. Transparency International zbuloi se 3 në 10 persona e pranojnë se kanë dhënë ryshfet gjatë jetës së tyre ose kanë përdorur lidhjet familjare për të marrë një shërbim. Shumica e qytetarëve europian gjithashtu mendojnë se qeveritë e tyre nuk e kanë menaxhuar pandeminë me transparencë. Bashkimi Europian shihet shpesh si bastioni i integritetit, por këto gjetje tregojnë se vendet në mbarajonin mbeten të rrezikuara nga efektet i nzarre të korrupsionit, tha kryetaria e Transparency International Delia Rubio. Sondazhi gjithashtu ka studiuar edhe fusha të tjera të korrupsionit si lidhjet midis politikës dhe biznesit. Rreth 53% e europianëve mendojnë se qeveria e tyre kontrollohet nga interesa privat, ku vendet që kryesojnë përbindje të tilla ishin Slovenia me 70%, e ndjekur nga Bullgaria dhe Kipro, si dhe Çekia. Ligjvënësit shihen si personat më të korruptuar, duke vijuar më pas me pronarët e bizneseve, me bankierët dhe zyrtarët e qeverisë, përfshirë kabinetin e presidentit dhe kryeministrit.